Komenti i apostullit. Sepse unë mendoj se Perëndia na paraqit në, në apostull si të fundit, si njerëz të dënuar për vdekje, sepse u bëm lojë për botën dhe për angjëjt dhe për njerëzit. Ne jemi të marrë për Krishtin, por ju të mençur në Krishtin. Ne jemi të dobët, por ju të fortë. Ju jeni të nderuar, por ne të përbuzur. Deri tani vuajm nga uria dhe etja, të jemi të zhveshur, dhe rrihemi me shuplaka dhe endemi pa shtëpi. Te mundohemi duke punuar me duar tona, duke qenë të fyër bekojmë, duke qenë të përndjekur durojmë, duke qenë të sharë, lutemi, i bërë si pisliku i botës, po si plerat e gjithve deri mësot. Këto nuk për i shkrua që të, të tërpëroj, por që të parlemroj si fmit e mi të dashur, sepse edhe si kur të kishit djetë mi mësues në krishtin, prapë se prapë, nuk e një shumë e se unë ju kam lindur në krishtin njësu, me anë të ungjilit, pranda ju bëthirje të bëjni imitusit e mi. Të da shumë më kryshin dhe mi shtë ungjilit, sot uh, letëzuam nga letra aposu parvi drejtuar Korintasve, kapitulli 4, vargu 9 dhe në vargun 16. Aposu shumë pavli është duke a drejtuar këtë letër Korintasve, ose bashkësisë e Korintit, e cile ishte një bashkësi që kishte një lurzim, dhe për një farë kohë ajo ishte në paqe, Por, brënda Korintasve, ve kishte filluar një ndarje, një përçarje. Disa thonin ishin të Pavlit, disa thoshin ishin të Apolit, një tjetër predikues që kishte vajtur te Korintasit. Dhe aq më tepër Korintas kishin filluar të krenoheshin me njëri tjetrin. Apo sot Pavli i shqetësuar për këtë gjendje i dërgon këtë letër Korintasve. Dhe i thot Korintasve sepse juve kërkoni të mbretëroni, por akoma nuk ka ardhur mbretëria e Zotit. Akoma të krishterët janë duke u përndjekur dhe në mënyrë të veçantë apostujt, si nxënësit e parë të Krishtit. Dhe në vargu 9 na në thuhet, sepse u mendoj se Perëndia na paraqiti në apostujt si të fundit, si njerëz të dënuar për vdekje, sepse u bëmloi për botën dhe për angjëjt edhe për njerëzit. Nxënësit e Krishtit apostujt ishin paraqitur në botë si të fundit e njerëzve, të dënuar për vdekje dhe këtu ai kërkon na bëj një paralelizëm me gladiatorët, të cilët i dhe sinaren, hë, duke qenë ë loj për botën, pra për argëtimin e paganëve. Kështu dha apostullit ishin hedhur në arenën e botës dhe ishin duke u përndjekur nga njerëzit dhe nga ëngjëjt, pra ëngjëjt e rënë, tu flet për demonët, dhe është një antitez ndërmjet përpjekjeve, për ndjekjeve që kishin apostullit dhe ratis dhe krenaris të Korintasve. Vargu 10 thotë Ne jemi të marrë për Krishtin, por ju të mëshur në Krishtin. Ne jemi të dobët, por ju të fortë. Ju jemi të nderuar, por ne të përbuzur. Përsëri apostulli Pavli është duke i treguar Korintasve se ata uën të marrë për Krishtin. Dhe kështu i quhenin paganët, kështu i quhenin judenj. Dhe ë uh, aq më tepër ata paraqishin te njerëzit jo si të fortë, por me dobësi e tyre njerëzore. Dhe uh, për këtë dhe përbuzeshin nga njerëzit. Dhe në vargu 11 vazhdon. Deri tani vuajmë nga uria dhe etja dhe jemi të zhveshur dhe rrihemi me shuplaka dhe endemi pa shtëpi. Pra apostujt ishin duke vuajtur në këtë botë dhe duke vuajtur dhe për nevojat më imediate, që është një shtëpi, është ushqimi, është shtëpia, pra gjëra domosdoshme për një çënje njerëzore. Por edhe këto ata nuk e kishin dhe duhet të siguronin me një punë suplementare dhe aq më tepër ata dhe përndigjeshin, rrieshin me shuplaka. Vargu 12 na thuhet dhe mundohemi duke punuar me duart tona, duke qenë të fyer bekojm, duke qenë të përndjekur durojm, duke qenë të shar lutemi e bësh si pislliku botës po si plerat e gjithëve deri mësot. Pra, e tham, më sot. Pra, është që thamë më përpara që apo se punoni me duart e tyre për siguruar gjërat e, e nevojshme të mbijetesës dhe mbi të gjitha, të gjithë të keq trajtim që u bën te bota e mëkatit, ata e, e në lutje, bekim e, dhe në durim. Të gjitha këto, aposë shëmë pavri, është duke ju thënë korintasve, se gjëndja e tyre ishë ndryshën nga jo e aposëve pra e nëzënsve të krishtit. Kur aposë dhe nëzënsve të krishtit përndi në këtë botë, dhe u bëmë si të plerat e të gjithve dherim sot, dhe kuptimi i kësaj, dhe me thëmë posi plerat e të gjithve, ka një kuptim si një njeri i cili ndajshe veç për t'ju kushtuar cifri përëndive në kohën e fatkesive. Ose si shpërdonin grekët që meni një njeri edhe e ushqenin dhe pastaj ja u idhnin në det përëndive duke e quaj të ratës si njeriu u pislik, a i pra që ka martë gjitha ato të ligat e njerëzve. Kështu pra ishim bërë dhe apostët, apostët vuanin për mëkatet e botës. Dhe të gjitha këto shën Pavli, ja thot Korintasve në mënyrë ironike, por jo në një ironik të keqe, por ja thot që ata duhet fillojnë të mendojnë. Në vargun 14 ta thuhet: Kto nuk po i shkruaj që ti si të turpëroj, por ti u paralajmëroj si fëmijë të mi të dashur. Apo së shën Pavli në është duke thënë Korintasve që ishin bërë shkak ndarje dhe përqarje, të bëni kujdes sepse këtë letër po ja drejtonte jo thjesht një predikues i zakonshëm, por po ja drejtonte ai që i kishte lindur në Zotin dhe ata patjetër ishin fëmijët e tij të dashur. Pra ashtu si një at dërgoi një letër bijve të tij. Dhe këtë na shëron dhe vargu më poshtë, sepse dhe sikur të kishit 10000 mësues në Krishtin, prapse prap nuk keni shumë etër sepse unë ju kam lindur në krishtin jesu me anë të ungjili. Apostër Shëmpavli është duke thënë se unë jam atë juaj në besim. Vetë Apostër Pavlik kishte vajtur të Korintasit dhe i kishte predikuar ata për krishtin. Dhe ishte i pari që u kishte fordur atyre dhe prandaj a ishte aty tyre në frym. Pa tjetër që ati kishtë nardhur dhe të tjerë në susë në bas Apostër Pavlit. Por të gjithë i kishin gjetur Korintasit në besim për shkak të apostullit. Prandaj edhe ai thotë mund të keni 10 mësues, por unë ju linda në Zotin. Ka një ndryshim të madh nga ai që të lind në Zotin, pra ai që mëson në fillim me një dashuri të veçantë dhe të bën të krishterë dhe nga të tjerët pasaj që vijnë dhe të mësojnë dhe të shtojnë njërin. Gjithmonë duhet të ruajtur ajo lidhja e parë me atë të që të çojë i pari te Krishti. Ai quhet si atë i frimor pra që të lindi në Zotin. Dhe ë uh, ka një jerarki edhe respekti dhe ndërimi. Ndryshe është për Atin, ndryshe është për Mosuesin. Dhe apostulli Pavli ishte Ati i besimtarëve në Korint. Prandaj edhe në vargun 16 thot, prandaj ju bëj thirrje të bëni imituesit e mi. Apostulli i parlemëron Korintasit që të jenë imituesit e tij. Pra, në atë përkushtim që kishte apostulli Pavli ndaj tyre pa egoizëm, me një dashuri të sinqertë për ata për ti lindur në Krishtin. Të dashumëm Krishtin, kjo gjë që ndodhi korinthasve fatkesish ndodh edhe midis besimtarëve sot. Kur besimtarët mësohen, ndriçohen nga etrit e kishës dhe fitojnë diturinë e dur, dal nga dal fillon një egoizëm brenda dhe Ky egoizëm pasaj sqedh dhe në rivalitete, në ndarje grupesh. Un jam i filanati, un jam i filanati dhe harojmë se të gjithë jemi pjesë e një kishe, e një trupi të Krishtit dhe kreu i këtij trupi është të Krishti dhe të gjithë që dërgohen për ta mësuar janë të dërguar te Krishti dhe kisha nuk mund të jetë e ndar, brenda kish nuk mund të jetë sekte dhe grupime. Por aq më tepër është dhe diçka tjetër se shpesh harojmë se kush janë ata që na uh, lindën në Krishtin dhe mbasi e ndiejmë veten të ditur, uh, të urtë, të fortë në Krishtin, i mohojmë ata dhe bëjmë ne rolin e mësuesit, rolin e atit dhe kështu pastaj rëzohemi nga egoizmi dhe uh, sjellim uh, dëm jo vetëm tonë, por dhe komunitetit, duke filluar pra edhe ato ndarje uh, tarafet, uh, grupe rivale. Prandaj duhet të kemi kujdes dhe ne duhet të imitojmë etrit e kishës. Ktu bëhet fjalë uh, për episkopët, për ftërinë, por mbi të gjitha etrit e shenjtë, ata të cilat kisha janë ortodokse i ka treguar si etalon si model, si që ishte Aposu Pavli, Aposu e tjerë dhe të gjithë shenjtorët të cilët vërtet si Aposu Pavli i linden njerëzit në krishtin, u bën etrit të tyre uh, me dashurit të sinqertë dëgjuat komentin e letës Apostu Pavli drejtuar Korintasve.